ndodhet në ÇKMF për ta parë dhe për ta parë nga afër fluksin e madh të qytetarëve dhe pacientëve sa i përket gripit sezonal, të cilin po besoj të gjithë e njohim edhe nëse nuk e kemi përjetuar. Mirëmëngjesi Elizabete edhe një herë. Për shëndetje, Gonxhe, për sëri, për ty, po dhe për gjithë shikuesit që janë duke na ndjekur, e dinë që në këtë kohë gripra është e ftohjesh, ka më shumë fluks të pacientëve të themit të qytetarëve që kërkojnë ndihmë në qendrat e mjekësisë familjare. Ne sot kemi marrë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë e do të flasim se si është gjendja këtu. Të ftuar e kemi zotrin Bujar Gashi. Mirëmëngjes, është na si ti kemi ndërmarrë. Mirëmëngjes, faleminderit edhe për ju. Të flasim se dim që tregova që jemi në këtë kohën e dimrit, themi ashtu që ka pak më shumë ftoje, gripra që na përcjellin. Si e kemi gjendjen momentalisht në këtë qendër? Po, tri javët e fundit të vitit të kaluar, themi të muajit dhjetor, ishin të stërngarkuar. E njëjta ka vazhduar ndoshta edhe në ditën e dytë, parën, dytën edhe tretën të vitit të ri, domethënë të vitit 2021, me një fluks normalisht që nata e festës ishte pak më e qetë, mirë po tani kemi fluksin e njëjtë të pacientëve, ku kishim një dy fishim të numrit të vizitave nga sa kemi në kushtet e zakonshme, domethënë sa kishim në muaj nëntor, muaj dhjetor, u përballëm me një numër të dyfishuar nga 1500 vizita brenda 24 orëve, kaluam në 3000, në mos më shumë se 3000 vizita, ku pjesa më e madhe e tyre normalisht që trajtoheshin edhe me shërbime të tjera, dhe më dhënë si terapi parenterale, dhe më dhënë infuzione, injekcione të tjera, cilat normalisht se e mbi ngarkojnë pak sistemin. Ishte një fluks që nuk e kishim pritur, t'ju dhem sincerisht, mirë po, fundi vitit veç rezultoj që t'ket më shumë saj për ket gripit të zakonshëm si quhet, dhe më dhënë që një pjesë e tyre, pas testimeve që janë bërë, dhe më dhënë dalin disa me influencën A, disa të tjerë, nështë edhe me COVID-19, e në rastet caktume ndoshta edhe nuk testohen fare, sepse një pjesë e qytetarëve që hezitojnë që testohen, pambarësisht në sistemin të punëtorëve shëndetësorë që secili prej tyre të testohet me testet kundër COVID-19. Cila ishte, themi, ankesa më e madhe pra sa i përket gripit sezonal, griprave që na vijnë tash në këto kohë apo viruseve? Po në përgjithësi ne mund të themi ato janë lloje të ndryshme të viruseve, domethënë edhe gripi sezonal shkaktohet nga viruse të ndryshme, e thash pak më herët që dominon influenca A, domethënë e cila është prezente në të një pjesë e madhe pacientëve që testohen, pas diskutimeve që kishim edhe me klinikën e pediatrisë, edhe me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, ato që testohen, një pjesë e madhe tyre rezultojnë që t'jenë influencë A, mirë po është një përqindje që në rezulton tjetë edhe COVID-19. Normalisht që në rajon, në vendin tonë dhe në rajon, ekzistojnë qindra viruset, cilat prekin kryesisht qytetarët në këtë kohë, sa i përket, domethënë pjesën e vonshme të vjeshtës ose pjesa e dimrit dhe pjesa e pranverës, ku kryesisht për shkak të temperaturave të ftofta, sepse janë fakultative dhe gjejnë terrenin e gatshëm për të shkaktuar smundje ose gripe sezonale. Tani me në kryeqytet veç rreth 10000 qytetarë kanë marrë vaksinën kundër gripit sezonal. Domethënë statistikat e fundit të ditës së djeshme jemi afër 10000. Realisht që aty janë sill shifrat secilin vetë, domethënë që 10000 deri 11000 qytetarë kanë marrë këtë vaksin, dhe kjo normalisht që e justifikon faktin se kemi një numër më të vogël të moshave të shtyra që kërkojnë shërbime shëndetësore. Dominojnë grup moshat 5-15, dhe më dhënë në ullumtimet që kemi bërë javën e fundit të djetorit, dominojnë grup mosha 5-15, dhe më dhënë pje kjo grup mosha e shkollave prej parashkollorë, dhe më dhënë prej qerdheve dhe mësimit klasor të ullë dhe mes me ullët, dhe më tonë që kryesisht për shkak të shpërndarjes grupimit, klasave, dhe nëse kjo ka pas një shpërndarit mjaftë të madhe, të jashtëzakonshme, po kryesisht i ka ataku më shumë në numër këto grup mosha. Dhe vaksinimi i moshave të vjetra, që mbi 65 vjetë, dhe më tonë rreth 70% e atyre që janë vaksinuar janë mbi moshën 65 vjeqare, ndërsa përqindja tjetër janë grup mosha tjera deri të fëmit, që janë me imunitet të dopsuar ose të cenuar, që i kanë marrë vaksinat kundër gripit, dhe mendoj se ato vaksina kanë mbrojtur bukur shumë popullatën cilëve që kanë marrë këtë vaksin. Andaj, inkurajoj që edhe këto pak ditë ca është e arsyeshme për me marrë që të marrin ato qytetarë që se kanë marrë vaksinën e gripit, e cila administrohet në mëshirë në QMF shtatë. Me qenë se na tregua që për një kohë të shkurtë është bërë difishimi personave që kanë kërku ndihmë në qendrën tuaj, a ka kapacitet të mjaftueshëm të themi të mjekëve, ndoshta të mjeteve që përdoren, të dhomave, pra në raste të tilla kur numri vetë se difishohet, ose edhe mund të shkojë edhe më shumë? Po, realisht është menaxhuar, të marrë parasysh se kujdesi parësor shëndetësor në Komunën e Prishtinës i ka në menaxhimin e saj 33 institucione dhe 871 punëtorë.
Në kushte normale, në bazat ditore, është dashur të sfidohet, sepse është e kaluar numri normal që e kemi brenda ditës, mirë po që ka qenë menaxhueshme. Probleme ndoshta ose mbi ngarkesë ka pas gjatë tyre ditëve të festave, ku gjatë festave për hir të opinionit, sepse ishin dje dhe pardje nëse nuk gaboj, disa agjenci të lajmeve të cilat raportojnë lajme jo korrekte, që normalisht nuk duhet shkaktuar hutitë qytetarë, sepse gjatë festave punojnë 5 qendra, dhe ishte mbuluar i tërkry qyteti, dhe më thëmë punon kjo qendrë ku jemi këto që këmë fëja, punon qendra nëmër 5 në Ulpian Dardani, punon qendra nëmër 6 në kodrën e djelit, punon qendra nëmër 2 në kodrë të trimave, dhe punon qendra nëmër 4 në Gjemajlibish. Më thëmë që ishte mbulume afërsisht i tërë teritori i Komunës Prishtinës, dhe janë qendrat om, qendrat kryesore, mas në janë qendrat e miksë familjare që janë në periferi, të cilat gjatë festave nuk punojnë, sepse ne punojmë në bazë të hulumtimeve dhe statistikave. Nëse nxjerrim se gjatë festave një qendër i ka 4 vizita, nuk ka cost benefit në aspektin financiar që të mbahen ato qendrat e hapura gjatë festave, sepse është qendra tjetër 1 km afër ose 500 metra afër. Kështu që këto bëhen me strategji afatgjate, domethënë edhe me kopaskohe me audite dhe hulumtime të ndryshme. Kështu që janë 5 qendra që punojnë gjatë festave. Normalisht që kjo fest ka qenë më ngarkuar se sa festat e tjera për shkak të pranisë së gripit sezonal. Ditën tjetër normal që kemi shtuar edhe nga një mjek dhe ka një infermier që të kenë më shumë, njëjt kemi bën muajin dhjetor, në bazë të hulumtimeve qendrat që kanë qenë më të mbi ngarkuara, kemi marrë mjek nga qendra tjera, kemi vendosur në qendra ku kanë fluks më të madh. Mirëpo ky është kapaciteti që kemi, nuk kemi kapacitet më të madh sepse jemi të njëjtën kohë u marrëm me vaksinat kundër COVID-19, vaksinën e gripit, domethënë që është një angazhim i jashtëzakonshëm i punëtorëve shëndetësor dhe nuk mund t'i dyfishojmë ata që janë. Dhe për fund zotri Gashi, po e lëm pas një vit të jetë ngarkuar, themi ashtu sa i përket shëndetësisë, si po e gjen 2022 ta që qendrën kryesore të mjekësisë familjare sa i përket pra përgatitjeve. Realisht jo vetëm 2021 ta 2020 ishin sfidat më të mëdha në jetën time si mjek në rend të parë, pastaj edhe si menaxher. Edhe gjatë punës ime sa isha drejtori i shëndetësisë, ku mbrastisi tim pikrisht në pandemi, dhe tani në ÇKMP, kanë qenë 2 vite të trona, do më tonë 2 vite një sfide jashtëzakonshme, që shfrytëzoi rastin të falenderoj se cilin punëtor pa dallim, prej higjienistëve, shërbimet teknike, mjek, infermier, staf tjetër, mbështetës, që kanë dhënë kontributin e tyre për këto 2 vite pandemi, për shkak që ka qenë pamundshme pa një bashkëpunim ekipor, sepse un kam prirje të punoj në ekip jo individualisht dhe i falenderoj gjithë si stafin tem dhe të tjerë. Kanë qenë 2 vite të rënda, po mendoj dhe po shpresoj që 2022 ta jetë një vit shumë më i mirë, dhe t'i kthejmë jetës normale dhe të mirëmi me shërbimet ndaj qytetarëve që i kemi 8000 sosh brenda 24 orëve që janë mëse të mjaftueshme për kapacitetin ton. Tu e ditë që numri i banorëve në kryeqytet është në disbalans me numrin e punëtorëve shëndetësor, sepse kemi punëtorë shëndetësor për 186.000 banorë, realisht në Prishtinë ekzistojnë rreth 400.000. Kështu që lusim, kemi bërë normalisht edhe në takimet e para me kryetarin Roma, që të rrisim numrin e punëtorëve shëndetësor, krahas numrit të banorëve, që të kemi një balans të mirë dhe të ofrojmë shërbime shëndetësore për gjithë qytetarët dhe në kohë. Zotri Gashi, faleminderit shumë për këtë linje direkte. Mirë po ne me lejen tuaj do të vazhdonim edhe pak në pjesën tjetër të qendrës kryesore për të parë gjendjen dhe pse jo të bisedojmë edhe me ndonjë pacient. Problem, faleminderit juve për vizitën. Shumë faleminderit. Tash po besoj që përmes kameramanit ton do të cilëm edhe disa pamje për juve për të parë se si është gjendja këtu në qendrën kryesore të mjekësisë familjare e do të kemi rast të shohim edhe fluksin e personave të cilët janë këtu. Të shohim sa po presin në rend, sa po janë të kënaqur nga shërbimet që i marrin nga këto qendra. Mirë më ngjesi, a mundem një pyetje me u bo? Ok, faleminderit, na falni. Pa tjetër nuk dëshirojmë që t'i shqetësojmë edhe pacientët cilët janë këtu. Me atë sa po shohim, po ka fluks të njerëzve në fakt në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, mirë po jo edhe aqë shumë sa të presin ndoshta në rast të gjata, ashtu si që dhe jemi mësuar që zakonisht ose shpesh herë edhe mund të ndodhë. Shohim edhe stafin e shërbimeve mjekësore të cilët vetë se janë në dispozicion për qytetarët. Për shëndetje një pytja, mund e me apo? Pa problem, pa problem.
Gonxha, në qovë se nuk keni ndo një pyetje, unë e kësha përmbyllë këtë lidhje direkte, me qenë se nuk dëshirojmë që ndoshta pacientët të vendosim në pozitat palakmueshme, me qenë se ata nuk po dëshirojmë që të përgjigjen, besoj që për mes pamjeve u asëllëm një pjesë të sestirë gjendja këtu. Po, pa tjetër, Elizabeta, nuk kemi ndo një pyetje tjetër, të falenderojmë për këtë lidhje direkte, informata që na asëllën nga qendra kryesore e mjekësisë familjare, e ditë mbarë ty e shihemi më vonë. Ne po e vazhdojmë këtu bisedën në studio shikues. Elizabeta na njoftoi për gjendje në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, sa i përket gripit sezonal. E një pjesë shumë e rëndësishme e shëndetit është edhe mënyra se si ushqehemi. E pikrish për këtë do të kemi bisedën këtu në studio. Do të flasim për një aktivitet, një ligjërat që është mbajt në qytetin e Vushtris për vedisimin e njerëzve që e kanë ndjekur atë ligjërat për ushqimet e shëndetshme, cilat ushqime duhet konsumuar e cilat jo, çka shkaktojnë ato të dëmshmet kur konsumohen e shumë qka tjetër. Në studio i kemi mesafirët të cilët kanë marë pjesë në këtë ligjërat, ligjëruesen Ferdane Azemi, e cila është teknologe ushqimit, edhe një antar të organizatës Power of Mind, e cila e ka organizu këtë takim, Edison Hyseni. Mirë se ardhët, është kënaqësi t'ju kemi këtu. Faleminderit, mirë se jo gjatë. Mirë se jo gjatë. Po fillojmë ne me qënë se po flasim për shëndetin kështu. Fillimisht flasim për ushqime, sa i rëndësishëm është, sigurisht që po, mirë po sa i rëndësishëm është të dim se qka të konsumojmë. Atëherë fillimisht faleminderit për ftesën dhe për mbështetjen e këtij aktiviteti. Atëherë ushqimi domethënë është pjesë e pandashme e jetës së njeriu. Në këtë rast është shumë i rëndësishëm edhe mënyra se si e konsumojmë atë. Ushqimi domethënë përbën pjesën kryesore të zhvillimit të organizmit dhe të jetës që ne e bëjmë. Se si ushqehemi ne e përcakton edhe mënyrën se si jetojmë. Në këtë rast aktiviteti i mbajtur pranë ditën e ka pas të bëj me ka qenë si sension informus për me informu pjesëmarrësit për mënyrën e ushqimit, për ushqimet të dëmshme, si çka shkaktojnë ato, simptomat e keq ushqyerjes, si dhe smundjet që mundet më shkaktu nëse nuk trajtohen, dhe më thënë keq ushqyerja para prakesht. Nga pjesë marsit pra aktiviteti faktikisht ka shku shumë mirë, mundemi me thonë që jemi ndarë të knaqër, edhe pse kom prit me pas pjesë mars ma shumë gjeneratave të ndryshme, të profesioneve të ndryshme, sepse ka pas dhe me thonë ma shumë student, ushqimi është një pjesë që i atakon apo i prejk gjithë njerëzit, pavarësisht gjinis, moshes, racës, apo do me thonë kom prit që me pas ma shumë interes prej njerëzve të ndryshme, shumë edhe pse për fillim mundemi me thonë që ka shku mirë. Po, po flasim pak edhe me juve, Edison, me qenë se ju vini nga organizata Power of Mind, fuqia e mendjes, edhe ju e keni organizu këtë aktivitet. A është kjo aktivitet i pari këti lojë dhe pse keni ndje nevojnë pikrish tash të diskutohet një qështje tjilë? Faktikisht është një prej aktivitetet para që e kena bo për nga kylloj, për shkak se të edit në gjendje në cilën shëqëria po kalen, në njërën se si na ushqejemi, të edit foktin se ushqimet e shpejta, këto janë bo si pjese jetës tonë, një pjese për ditëshmëris tonë, e kemi po të nevëshme që me mbojt një aktivitet për keq ushqyërjen edhe në njërën se si duhet me mbojt dieta edhe si me ushqyë ma mirë. Po, në të regojë Edisoni që tu e pasë si po ushqehemi ne, ndoshta shoqëria në Kosovë, a mund të në të regojë edhe për prej përvojës t'ju i studimeve, krejt informatave që i keni, si ushqy që ndrojme ushqyërjen, si popull nëse mund të themë? Atëre fatë keqësisht, ushqimet që na i përdurëm në lisën tonë, dhe më thonë rutinën tonë, dijetën tonë, janë ushqimet zakonisht ato që janë të dëmshme. Po, fillimisht kisha është më ndalë të keqë ushqyria dhe të mbi ushqyria, që janë dy ekstreme, cilat pra na duhemi me ju shmong, na shtas pëthëm 100%, që është pëthuaj se pa mundër, po me reduktu në mos sa matë madhe. Keqë ushqyria apo undernutrition, në kuptën dhe me thonë rastin apo gjendje në organizmet, kur nuk i merë në sasit e mjaftushme nutrientet e domës dëshem që i nevojit e në organizmet për mi kry ciklin fiziologik dhe ciklin biologjik. Në këtë rast, organizmi ka me marrë ma pak nutrient ushqimor, si vitamina, minerale,
vesh e proteinat e tjera. Ndërka të mbi ushtyrja është ekstremi tjetër, që nënkupton rastin kur organizmi ku me morë ma shumë, se sa që duhet nutrient ushqimore. Në këtë ras mund me konë dhe ato dëmshmet. Mm-hmm. Si pasuj e kësaj, pra mundet me ushfoqe dhe obezitetin rastet shumëta. Po. Ndërka që ushtime, dhe me thonë këtë fast food, junk food, janë dhe me thonë përthuajset përdiqme në tryezën tonë, e këto është mirë me ushmangë, jo 100%, po më marë në sasi të reduktume. Dieta, dhe me thonë në kuptën atë që nuk është me eliminu ushtimin 100%, mirë po më marë në sasi të reduktume, ushtime caktume. Mundemi mi provu, mundemi ndo njëherë me i përdur, apo mi bo pjesë të rutinës të dietore. Ashtë, por ju me e shpeshtu. Rast konkret njëna pijeve, do me thonë, pijet e gazume, që përmbojnë shumë sheqer, është mirë me u evitu, për shkak se sheqer është një ingredient, apo përbërës e ushqimeve njëne prej matë këqive, se jep organizmet kalorit ma tepër, do më thonë, ma tepër se që ka nevoj. E kjo kishë mujtë më zëvencu me ujë, që është do më thonë që i ka mineralet e i përmbanë gjitha përbërse që i nevojit e në organizmit njeriot. E në raset caktume mundet do më thonë një shtu edhe pak limane me bo ashtu si një loj pije. Rast tjetër kemi edhe pizza, që është një ushqim që preferohet shumë prej trive, prej moshave të ndryshme. Kujt nuk i pëlqen pizza? Prej moshave të ndryshme. Në këtë rast na kishë mujt me ndryshu pak, me bo pizza në shtëpi, me përbërës të shëndetshëm. Dhe me thonë se e marëm tek fast food edhe nuk e dina prej ardhjën e mishit që e kam përdorë, se përbërësve tjetë na mundu me përgatit në shtëpi edhe me përbërës të shëndetshëm edhe mundesh me e konsumu pa problem. Rast tjetër është edhe buka e bardh. Është dhe me thonë mili bardh këtë rast është i dëmshëm konsiderohet për shkak se gjatë procesit trafinimit e humb një pjesë të madhe të fibrave. Edhe fibra është një karbohidrat që ndikon shumë mirë dhe me thonë në sistemin tretës të njeriut. Edhe në këtë rast kjo e humb edhe nuk ka më vlerë ushqyse. Zëvëndësim për to, për mundet me qenë edhe buka integrale. Tjetër ëmbëlsirat, pastat të ndryshme, biskotat, ju, edhe njerë të thonë. Po? Pse janë të dëmshme pastat? Janë të dëmshme për shkak se nuk kam vlera ushqyse. Hynë do me thonë kodrin atyre që nuk i japin organizmet ato që ka i nevojitet, po i japin kalori ma shumë se sa që duhet. Edhe njerë për e rritë ceko, për e rritë thonë që jo me i shmangë 100% adem, po me reduktun sa si sa matë vogël. E po mirë, sepse të pastat nuk bëj kompromis. Është një rëndër ushqime që më pëlqen më shumë të. I përmende obezitetin si njërën nga simptomat ose njërën nga dëmet që personi që i konsumon këto ushqime i pëson, po qka tjetër përveç obezitetit, qka shkaktojnë tjetër ushqimet e shpejta në këtë rast, pizza, hamburger, pastat, në këtë mbëlsirat e krejt këto? Okej, pra obezitet është ma shumë si pasujnë bi ushtyrjet, nërka që tek simptomat apo tek sundet e tjera, tek e që ushtyrja pra mundet me qenë mungesa e vitaminës C, apo acidit askorbik, që në këtë ras organizme ka me pas probleme, dhe me thonë, njeri unë fa ku me pas probleme me maramendje, me dopsin të imunitetit, mundet me shku dhe deri tek problemet e sistemit kardiovaskular, pa ashtu mundet me pas edhe gjakder dhe në dhëmbë, dhe më thonë, është një simptom që evitohet shpesh kur kemi munges të vitamines C. Pas saj mund tjetë edhe munges e vitamines D, si do mos të këfmijet nëse nuk ushqehen në mënyrë të shëndechme. Kjo vitamine shumë rëndësishme në forcimin e ashtit skeletor, edhe tek fëmijet si do mos vrejet, edhe komo vrejt një asht skeletor ma i but edhe ma jo elastik, jo stabil ashtë. Pas taj mundet me qenë edhe anemia. Anemia është një problem mjafti për hapur, që ka të bëjmë mungesën e ruzave të kuqe të gjakut, e që këtu e ka një rol të veçantë në bartje në oksigenit dhe gjitha pjeset e trupit, edhe nëse nuk kome o arrit me o bartë kjo oksigen, atër e trupin njeri jëtë ka me pas njeri në fakt ka me ndidhim bje koke, maramendje, simptomat zakonshme që janë flok matë dofta, edhe ranjet flokve shkaktohet shumë shpesh për shkakt e keq ushqyrjes, lëkur ma e zbet, ma e ftoft, munges e apetitit realisht,
edhe depresioni hendë me thonë në kuadrë të keqë ushtyrjes. Do të thotë përveç mirëqenjes fizike, ndikon edhe në mirëqenjen mentale në këtë rast. Pa dëshem, belem tek skizofrenia, tek qregullimet mentale tjera, pas taj anoreksia, që është një qregullim tjetër mjaftë serios, ndikon shumë edhe keqë ushtyrja. Edhe mundet me u përqil me pasuja fatale nëse nuk trajtohen, është edhe smundja kancerit, smundja tumoreve të ndryshme, që konsumimi i fast foodeve, dhe me thonë, rrit mundësim për mu atakun nga këtu se mundje. Pasa edhe diabeti. Këto dhe me thonë janë dietat veçanta që bëhen nga nutricionist apo nga dietolog për me mirë mbojt trupin e njeriut sa ma mirë që është e mundur nga këtu smundje kronike që shkaktohen realisht, nga mos konsumimi ushqimeve të shëndetshme qysh në moshën e hershme. Po, kemi me fol edhe më tutje për ushqimet e shëndetshme, ato të pashëndetshme, sepse ka shumë për të folur, po ja japim fjalën pak edhe Disonit, flasim edhe për organizatën Power of Mind. Përveç këtij aktiviteti, aktivitetet e tjera kanë të bëjnë me shëndetin përgjithësi, apo janë aktivitete të ndryshme? Na tregoni pak, njihemi edhe ne edhe shikuesit. Faktikisht ne jemi një organizatë rinore e cila veprën qytetin e Ushtresë. Gjatë vitit 2021 kemi bën një sër organizimesh, aktivitete të ndryshme, ku si synim i kemi pas normalisht rit, kemi pas trajnime ndryshme për leadership, për orientimin karrierë, ku më shumë jemi marrë me nxënësat e shkollave të mesme, siç janë drejtimet teknike, profesionale, po ashtu edhe gjimnazi. Pastaj kemi pasur një aktivitet i cili ka qenë për një plan program që është përpilu për vitin 2022-2025, i cili ka zgjatë dikon më shumë se 10 ditë. Kemi bërë një plan program për aktivitetet ndryshme, si për shembull për arsim, rini, kulturë, sport. Në atë aktivitet pës tjera shkanë morë pjesë dhe pjesëtor të komuniteteve Roma, Shkalia dhe Egjiptian, cilët me idejt e tyre kanë kontribu gogjashëm në hartimin e këti plan programi, i cili po ashtu është prezentua dhe të kryetari i komunës Ushtres. Gjatë nëntorit kemë pos një hiking në bjeshtë e shalës Dvajgores, ku jemi organizu një grupi trive edhe kemi vizitu ato mole cilat e rrethojnë qytetin e Ushtres. Kurse për fund ka qenë organizimi i datës 26-28 djetor në Qaj Festi, që është bërë dhe si simboli qytetit Ushtres, ka qenë për 3 ditë, ka fillu me të premte në 26 djetorit në ora 13, ka mbaru të djelë në ora 22. Po, do të thot një vit plot me aktivitete, saj për këtë organizatës t'ju, ju i keni organizu, e kjo i fundit është pikresh për mënyrën se si ushqehemi, për atë është edhe fërdojnë. Po, këtë jave kemi pas edhe aktivitetin për mbëllës të vitit 2021, ku zbashku me fërdojnën e kemi mbojt një sesion informus, ma shumë, për mënyrën e të ushqyërit. Po, qëka ka përmbaj sesion e informus fërdojnën e të mundatë? Qysh ka fillu edhe, qysh e kam prit tjertë, the që ke prit s'ketë pjesë marës të grupë moshave të ndryshme, profesioneve të ndryshme, po qysh i kam prit, si i kam prit kretë informata që i kanë marë? Pra, si që të i ka dhe ma herët, i kam prit informata që ja u këmë javë, dhe me thonë i kam prit mjaftë mirë, kam pas kryesir grupë moshat e reja studente, dhe me thonë kanë qimë pjese ati sensioni. Ka përmbojt, dhe me thonë, bi keqë ushtyrjen, bi ushtyrjen, ushtimet e shëndetshme, cilat preferohen, cilat duhet më reduktu, dhe me thonë më mërë sasimat vogla. Pas taj pjese diskutimit ka qenë edhe sa mundemi me ushtyr shëndetshëm në vendin tonë, dhe me në Kosovë, sa mundemi me gjithë ekspert që mirën me këtë fush, sa kemi qasjen informacione mbi ushqimin e shëndetshëm, sa mirën mediat me promovimin e ushqimit e shëndetshëm, dhe sa ka nevoj me mirë mediat me këtë fush, që shumë rëndësishme për të gjithë ne, besoj se gjithë ushqehemi. Po, pa tjetër, në rastet kur është nevoja për ngritje të vedijes, është e domosdoshme që nëse mund të bëhet edhe të merren hapa në drejtim. Të flasim pak për rastet kur mund të mbyllim sytë edhe të konsumojmë diçka që nuk është e shëndetshme. Atëherë kjo varet pak a shumë edhe prej individit se si e organizën dijetën e vetë rutinore. Nëse mundem më ndalë pak të ushqimet e shëndetshme, cilat preferuen, pra nga ushqimet që preferuen ma shumë me u konsumu, janë besoj që gjithë
veç edhe e kanë njohuri, që janë frutat, perimet, ushqimet e gjelbërta, bishtajuret e ndryshme, si dhe frutat dhe perimet cilat kanë vlerat e larta ushqyse. Po, edhe këtu duhet me pas kujdes kur ka individi smundje kronike, si që është diabeti që ka problem, që dhe më thonë që ka problem e rritjen e sheqerit në gjak, këtu duhet me pas kujdes që me zgjith frutat dhe perimet cilat nuk përmbojnë në njërë naturale sasit larta të sheqerit edhe me i konsumu ato. Pastaj, se kur duhet i mbyllim sytë për me për dorë dhe ushqime të dëmshme, mund ndodh shembull në bazë dietës tonë të cakton një ditë brenda javës ose një ditë brenda dy javëve, varësisht prej individit. Brenda javës më mirë. Varësisht prej individit kur e shaj veten më të përshtatshëm me konsumu, po jo ashtu për një ditë me hunger sa një javë ditë shembull shumë. Po. Sigurisht se kjo tani nuk ka efekt, po me konsumu sasi të reduktume. Bile produkte për mishin kisha me folë është i produkt shumë i shëndeshëm, për shkak se përmban i pa përpunume, për shkak se përmban disa aminoacide që janë esenciale, që organizmi njeriut nuk mundet me i përpunu, po duhet me i marë prej produkteve ushqimore. E për këtë arsye është rëndësishme pra mu konsumu edhe llojet e mishrave, por jo të përpunumi. Përpunumi është mirë me u evitu edhe me u konsumu veç sasi të reduktume. Po, kisha për të pyetur edhe sa i përket përgatitjes ushqimit, nëse ki ndo një informat shtes, ushqimet e shpejta, si që është pizza, që është e përmendëm, hamburgerat, krejt këto që nuk na bëjnë aqë mirë në shëndetin ton, e kanë një shije që të tërhje këti konsumosh, e dim se cili. Qysh mui mi bu ushqimet e shëndetshme me pas qatë shije? A mundemi me përdor erza ose gjëra ndryshme? Erzat edhe këto që ja japin shijen e veçantë ushqimit nuk janë të dëmshme. Po, sigurisht nësë kena si shembull edhe ushqimet vegetariane, ushqimet që i përdorin edhe personat që janë vegan, edhe që e bajnë një farloj imitimit produkteve shtazore që me jape dhe shije, po gjithmonë me bazë bimore. Në fakt, une që shëmendojo ne, ushqimeve të dëmshme shijen ma shumë ja vjep mishi që përdoret, dhe me thonë si që është rasti hamburgerit, përshutës, shambull tek pizza e këto. Këto që shtashtë edhe ma herët është dhe me thonë baza kryesore me ndojën që preferohen prej grupmoshave të ndryshme. Për këtë arsye për me uze vendesu komplet ashtu sigurisht që nuk mundemi, po me u imitu veç se kam fillu ushqimet vegetariane si dhe ushqimet vegane. Të cilat konsiderohen shëndetshme? Konsiderohen shëndetshme, pa tjetër. Të flasim edhe për dietën, po e përmendim vazhdimisht, po si është një dietë që është e përshtatshme, ndoshta për pjesën më të madhe të njerëzve, që kanë problem me konsumim të ushqimeve të shpejta dhe ushqimeve tjera dëmshme? Atëherë kurinat e dietat duhet me qenë pak matë kujdeshëm për me folë, për shkak se jo se cilit individ i bën mirë, dhe më thonë një diet që i bën mirë dikujnaj. Varsish prej personit, varsish prej metabolizmit, organizmit e njeri dhe varsish prej problemeve që aj njeri posedon, ashtu rekomandohet edhe dieta për personin e caktum. Pa ashtu nga dietolog dhe nutricionist e ndryshem, dieta rutin nore, balancuat apo përcilet edhe me aktivitet fizik, që a shumë i rëndësishëm me mbajtë trupin, ju vetën fetë, për edhe trupin e shëndetshëm. Ushqimet ma shumë që rekomandohen për mu përdur nashta prej krejt masës, jënë probiotikt, që përbojnë dhe më thonë një mrekulli shëndetin e njeriut, që endimojnë sistemin trete, se pastrojnë organizmin prej mikroorganizmave dëmshme, forcojnë imunitetin, në kombinim me vitamin C, në kombinim me minerale, i merë organizme për njëherë gjitha nutrientet që i nevojiten. Pasa janë ushqimet e fortifikume. Ushqimet e fortifikume, dhe me thonë, mundet me qenë me minerale, me vitamina, me cubzat, frutave, ndashtare dhe qokolat, zez, ka pak që me përzi, po që ndimojnë shumë organizmin e njeriut, për edhe në të njëjtën ku i zëvendësojnë shumë ushqimet dëmshme
ndryshme që munden që në këtë formë, domethënë mundemi edhe mi evitu ato tu i përdor ushqimet alternative edhe që janë të shëndetshme, por edhe shumë të shëndetshme. Po sigurisht Edisoni ne kemi lënë pak anash, Edisoni vetëm si organizatori i kësaj ngjarje, sepse kështu me profesion nuk keni të bëni asgjë me ushqim apo jo. Është shumë larg. Jam absolvent në Fakultetin Filozofik në Departamentin e Historisë. Po sigurisht edhe gjatë historisë e kemi mësuar që këto ushqime nuk bëjnë asë si të konsumohen në baza ditore, po personalisht sa shumë i kushton rëndësi pjesës së si ushqehen? Faktikisht as pak nuk i kushtoj rëndësi, ndoshta edhe për faktin se gjatë periudhës studimit më ka rënë me banu edhe vetë, jashtë ta familjes edhe më ka dashur në një farë mënyre shkeleshka me ushqy, me fast food. Po. Kështu në shtëpi nuk është që preferoj ndaj sen me ik ose mos me përdor. Ndoshta edhe për faktin se haloja më aktiv. Po nuk jeni nazelik kështu në ushqim? Jo. Nuk është telashe për dërësa i kushton rëndësi pjesës tjetër, po besoj edhe nuk te kalohen ato sasi nuk e din ndoshta jam edhe gabim. Sasi dhe me thonë që te i kalu, normal që marrën kalori i organizmi ma shumë edhe ka me pas probleme, nëse jo tani, me ku dhe me thonë e afat kohur, ka me u shkaktu problemet ndryshme, si shambull e kena diabetin, nëse nuk shfaqet mushat e hershme, edhe pse nuk kujdesesh për ushqim, ka mundësi që në të 40-at ose në një mush matë shtyr mundet me u shfaq, si pasoj e mos kujdesit rutines apo të dietës në fëmiri apo në rini. Për këtë arsye është mirë që me ndjek paka shumë ritmin e ushqimeve të shëndetshme edhe me i promovu sa ma shumë, se është edhe një fakt tjetër të na, është edhe para gjykimi, e kena pas veledje në tonën, kur kena mbajt aktivitetin, nuk promovohen pamet, nuk promovohen frutat, konkretisht në për shkolla fillore, në për shkollat e mesme, po zakonisht, ma shumë është fast foodi edhe që kjo më ngin që ta për haden, e nuk promovohen që edhe një frut, edhe disa perime, mundën me ushti organizmin tënë edhe të mundën me qëndru mjaft stabil edhe mjaft produktiv gjatë orarit mësimor. Për këtë arsye luan një rol mjaft të madh edhe promovimi i këtyre ushqimeve, i vlerave ushqyese të tyre edhe dhe me thonë përdorimi i tyre në përdit shmëri që me ishmang ushqimet e dëmshme. Po, pa tjetër për atë edhe kjo bisedë është villu dhe e kemi kuptu paka shumë se si ndikojnë ushqimet e dëmshme në organizmin tonë, përveç obeziteti që është ndoshta më e njohura, ka edhe shumë pasoja tjera që i shkaktojnë, qyshe kuptu me dhe nga biseda, për të cilën unë juve ju falenderoj shumë që ishit këtu me një dhe i ndoat këto informata. Pas kësaj bisede, po vazhdoj me disa lajme nga showbizi, do të flasim pak për serialin e njohur të Netflix, Emily in Paris, mirë po sezona e dynë me të dalë kanë gjallur shumë reagime, sa i përket Ukrajnazve, madje dhe Ministri i Kulturës ka reaguar, sepse një personazhe aty janë mveshur tipare negative, sepse e ka priardhje nga Ukraina, do t'i kuptojmë reagime cila ka qenë, kurse lajmi tjetër nga showbizim, na fletë për basketbolistin Tristan Thompson, i cili ka kërkuar falje publike Khloe Kardashian, që e ka tradhtuar dyherë në vitin 2016 edhe në vitin 2019. Ndjekim bashkë këto lajme.
Një material tjetër për gjithë ata që janë zhuar vona dhe po mendojnë se çka të hanë, ndoshta ju ka ikur edhe receta lindës. Tani kemi materialin se si ti përgatisim suflaqet për gjithë ata që jemi unt. Po, e kemi fillu emisionin duke diskutu për ushqim, jemi untu, ende vazhdojmë të jemi të rritur, por pas pak po besoj edhe ne do të hamë, e do ta kuptojmë edhe recetën e suflaqeve të famshme të Shqipërisë, na kujtojnë në Shqipëri çdo herë kur i përmendim, e Shqipdona na e ka sjell këtë material edhe ka tregu se si përgatiten. Janë të famshme në Shqipëri dhe kërkohen nga kosovarët në çdo pushim. Por suflaqet me origjinë nga kuzhina greke tashmë janë edhe në Kosovë, është Brigita Dani që i bën në një recetë të veçantë. Brigita, pasionin për gatimin e nisi qysh nga fëmiria, nga i cili nuk u shkëput asnjëherë. Gatua në mbëlsira, gjela brumra, ushqime deti, por ndër ushqimet e shumta që ajo përgatit, më me merak janë suflaqet. Njerëzit e kanë po pak a shumë aftësin teme, pasionin tem përgatim ka qenë koha, cilët gjithë e kanë shfaq në kohën e pandemisë. Ushqime cilat unë i kom postu, kanë qenë ushqime cilat kanë përgatit për familjen. Kanë qenë më të ndryshmet, si nga brumnat, mishnat, ushqimet e detit, ëmbëlsirat, shumëta, edhe komentet e shoqnisë, familjarve kanë qenë, Brigita, pëse së puna i hapë një restorant që me artë e ti me i provu ushqimet, u asat mira, kur puna afton për dark ose për drek, edhe një dit prej ditësh, unë kom vendos me bo suflaqe, se na i pëlqejmë shumë. Edhe kur i provova, dulën te për qëshme, edhe mërtë si ide për me provu njëherë prej shtëpis. Kur kam fillu prej shtëpis, ka qenë një kërkesë e knaqme nga klientat, edhe pastaj këtu më ka fillu ideja që me provu edhe në lokal, si po shkon, edhe në lokal është ashtu një kërkesë e knaqme nga klientat. Ajo thekson se sosi dhe disa produkte shtesë bën që suflaqet e saj të dalojnë nga ato nga Shqipëria. Vetmin dallim që muj me cek është aplikimi një sasije të vogël të ketchupit, se ka pas pothuaj se 90% klientit që e kanë kërku ketchupin, se na nuk jena mësu me përdor si salës kosin apo tzatziki sos. Do më thonë, vetëm që kja muj me cek si ndryshim, që është desht me apliku, jo që është si produkt që duhet, ose produkt originali suflaqes, po veç për shkak kërkesës klienteles, se na si Kosovë jemi mësu fast foodin më angër vetëm me ketchup. Brigita dëshmon se si bëhen përgatitjet. Brumi ka ardhë, edhe i kemi formu në kuleqë, pastaj i formojmë në një formë të rumbullakt ose petë. Në një madhësi mesatare. Pas formësimit në një formë të rumbullakt, apo në një madhësi mesatare, që duhet me qenë adekuate për një suflaqe, atëherë do me thonë petat i lojmë me pushu 5 minuta, edhe pas taj vazhdojmë me procedurën e pjekjes. Pjekja e petës bëhet në furë profesionale për afërsisht 1 ose 2 minuta, mbaret prej temperaturës. Peta është pjekë, duhet me pas pjekja në këtë formë, as me qenë shumë e pjekun, as e pa pjekun, me pas në ngjyrën e floririt. Pas një procedure shumë gjatë përgatitjes së një suflaqe, sidomos e salcës kosit, kjo është procedura finale, do më thonë aplikimi gjitha produkteve në një petë edhe mbështjelja. Do më thonë më spari, fillojmë me aplikimin e kosit, tzatziki sos,
Edhe pak për shije, i shtojmë mustard, apo si që njojnë në Kosovë si semf. Pastaj kemi domaten. Qepën e kuqe, që i jep një shije shumë të veçantë. Dhe mishi, i pjekun shumë mirë. Dhe më thonë duhet me kushtu kujdes shumë të veçantë, që mishi me qenë i pjekur total. Dhe krejt në fund është pomfrite. Që po ashtu është një produkt kryesor tek suflaqja. Do me thonë pa pomfrit, suflaqja nuk ka shije. Kjo bën dallimin, do me thonë tzatziki sos edhe pomfrite, do me thonë e bën dallimin prej fast foodave tjerë. Edhe mbështjellja bëhet në këtë formë, një herë me këtë letrën që është letër për pjekje dhe pastaj mbështjellja totale bëhet me letër të aluminit. Edhe me mbështjell mirë, edhe kur ta hapish me hangër më lehtë, edhe me rujt temperaturën. Suflaqet e saj ishet në një lokal që ajo e ka hapur në lagjën brej Gujdjellit në kryeqytet. E mirë të dashur të emisionit mëngjesit, më herët kemi diskutuar edhe për mbledhjen e kuvendit komunale, pas pak do ta kemi në një linjë direkte Raimundën me këtë fakt. Nëse vetë se kemi në lidhje direkte, po e shohim edhe nga mbrapa në ekran. Megjithatë ne po e përfundojmë këtu edhe me këtë lidhje direkte edhe emisionin për ditën e sotme. Faleminderit që keni qëndruar për këto 3 orë dhazi me ne dhe gjitha informatat mos harroni që mund t'i merrni edhe në portalin Kuanet e po ashtu edhe përmes emisioneve të tjera të KTV-s. Ne po ja kalojmë lidhjen Raimundës duke i falendëruar të gjithë ata që kanë qëndruar që nga ora 7 deri tash me neve. Bashkë do takojmë edhe nesër me fillim në ora 7 edhe një përshëndetje për Raimundën, të cilës po ja japim tash fjalën. Faleminderit Gonxha dhe Agnesa, ju i falenderoa shikuesit, por unë po i ftoj ata që të vazhdojnë të qëndrojnë me neve, sepse ne do ta përcjellim live në KTV në Arsa dhe në portalin Kuapiknet, seancën e kuvendit komunal. Tashmë duhet vetëm edhe një minutë që ajo të nisë, por gati askush nuk është në sallën e kuvendit komunal. Shumica janë lart në zyrën e kryetarit për Parim Rama, duke i bërë pazaret për t'i arritur votat që të votohet kryesuesi kuvendit komunal. Është AKR-ja ajo që po kërkon më shumë drejt në mënyrë që ta votoj. Nga AKR-ja na ka thënë që tashmë ka një marrëveshje mes LDK-s dhe PDK-s, por që sipas tyre PDK-ja po merr 5 drejtori dhe 5 ndërmuarje publike, dhe AKR-ja po kërkon që të ketë 3 drejtori dhe 3 ndërmuarje publike. Në të kundërta nuk do ta votoj kryesuesin e kuvendit komunal. Ne e dim që tashmë lëvizja vetë vendosje, si partia e parë nuk do të ketë kandidat, dhe kështu është LDK-ja që duhet të ketë kandidatin e saj për ta zgjedhur si kryesuesin kryesues të kuvendit komunal. Pra sot duket se nuk do të kemi vetëm kryesues të kuvendit komunal, por do të kemi edhe marrëveshje bashkëpunimi dhe duket që PDK-ja vetëm me 9 asamblejë do të marr drejtori të shumta që janë 5, por mos harrojmë që zotri Rama ka thënë që do ta shtojë numrin e drejtorive e ndoshta do t'ja kalojë edhe qeverisë me numër të ministrive, por këtë do ta shohim pas pak derisa unë po vazhdoj të hy brenda për të parë se çfarë ka derisa pra shumica e asamblejëve janë lart në zyrën e kryetarit Rama, po e ftoj kam Ramuanin që të më përcjell. Po shohim që kanë ardhur asamblejës të televizijës vetëvendosja. Mirë mëngjes. Dhe po hynë brenda, pak më parë, lëvizja vetëvendosja Dega në Prishtinë ka lëshuar një komunikat për media, ku e ka konfirmuar që nuk do të ketë kandidat. Dhe se e kam këtu zotrin Lau, përshëndetje zotrin Lau. Përshëndetje. Po e komentoja komunikatën që e dërguat më parë, pra nuk do të keni kandidat për kryesues. Jo. Pse? Po, ashtu se që është edhe deklarata, e keni pa që ne kemi shkru që ata që i kam fitu bazedet, le të bojnë në zidhen për kryesuesin. Kaq. A do të qëndroni një opozitë? Po. Si. Në rend të dite është kjo çështja e kryesuesit dhe ju pastaj do ta lëshoni sa. Se kemi thonë atë punë.
Për të ashtë një gjatë në lirës. Kalim dhe dhe shumë. Kalim dhe një. Po vazhdojmë tutje, për shëndetja. Pra, si që po e sheni, tash më kanë ardhur këshiltuare televizijës vetë vendosje, por nëse shojmë në anën tjetër, LDK-ja vazhdojnë të jetë e zbrazët, e po ashtu pas tyre PDK-ja, ende nuk kanë ardhur. Dhe vazhdojnë të flasin në zyrën e kryetarit. Besoj që mirësimi mund shkoj tek AKR-ja, cilët po flasin me zvete dhe nuk janë në takimin që është duke ndodhur lartë. Ja ku po e shohim Gzim Mehmetin, ta për cilin se ndoshta më zdo shkoj lartë. Gzim Mehmeti është këshiltar komunal nga AKR-ja dhe AKR-ja ka tre këshiltar komunal gjithsej në kuvendin komunal. Për të votuar kryesuesin duhen 26 vota pro dhe edhe mes një bashkëpunimi mes LDK-s dhe PDK-s nuk ka mjaftueshëm vota për të zgjedhur kryesuesin dhe në këtë rast AK ose AKR do të bënte 26-in për të arritur që kuvendi komunal të mos shkoj në zgjedhje. Sepse afati është deri nesër, ju e dini që zotri Rama e ka marrë, është betuar si kryetar komune me 7 zgjedhëtor dhe tashmë gati një muaj, ai ende nuk ka as kabinet qeveritar, po e shofin ne të bejtën, përshëndetje. Përshëndetje. Jemi direkt, po i shohim këto zhvillimet, a kërëja nuk është në takim? Jo, nuk kem takim për momentin, nuk kem do një informatë të shka. Dhe a kërëja do të avë të kryesuese? Nuk e di, nuk kem marrë ende që ndërëm. Pra, po presni nga jo që do të ofroj qeverisja Rama? Po, në pare me kem në marveshë, mirë po nuk e kështë konkretizu, edhe pse na nuk jem si partime shku në zede, sepse po mendojmë që është një shqetsim për qytetarët të votuat prapë. Që sa të po kërkoni një barazime sa saj që e merë PDK-ja me nën këshiltarë dhe ju me tre? Jo, nuk kushtimisht nuk është kjo qështja. Jo, po flasë që pes ju pes ata, por që edhe ju të meni atë sa ju me ndoni që ju takonë. Jo, faktikisht për nuk është problemi të numrat, kështu që ti jemi qartë, nuk është problemi, është më shumë të parimet. Ju tha që nuk jeni për të shkuar në zgjedhje, pra do të votoni kryesuesin? Po varet është si prej qëndimit partisë, më falë. Okay, do të presim, pra, po e shkojmë dhe zonjën Bejta nga AKR-ja, cilan nuk ka një mendim të qartë, a do të votojnë apo jo AKR-ja? Dhe si që thash, ata nuk janë në takimin që është duke ndodhur lartë në zyrën e kryetarit për Parim Rama, por po hymë brenda ta përcjellim se çfarë po ndodhë. Ka interesim shumë të madhë të medjave, sepse ne edhim që Prishtina, jo vetëm që është komuna me madhe në vende, krye qytet, por ka rëndësi të madhe, gjdo herë kjo kuvend komunal nga medjat, e sot pak më shumë se herave të tjera. Vonesa prej një muaj, në fakt, do t'i shkaktoj edhe Vonesa edhe kryetuarit Rama në punët e ti, e po ashtu besimisimi mund vazhdoj t'ju përcjell me pamje, ku po vazhdojnë të jenë vetëm lëvizjave vendosje dhe një numër i asamblejstve të AAK-s, që tash më janë bashkuar salës, dhe risa është ora 10:04 minuta, dhe ende nuk i kemi këtu as kryetuarin Rama, e as LDK-n dhe PDK-n. Në kuvendin komunal të Prishtinës, lëvizjave të vendosje është partia më e madhe me mësë shumë të asamblejës pasuar pastaj nga LDK-ja, e cila është e dyta, dhe më pas nga PDK-ja që është e treta, AK, AKR, dhe kemi edhe nga një vot, në fakti kemi lëvizjen për bashkim me ish kryesuesin Agim Kuleta dhe po ashtu e kemi nismë për Kosovën që kësaj radhe ka arritur që ta ketë një këshiltar komunal këtu në kuvendin komunal të Prishtinës. Dhe ne e dim që ndonjëherë vetëm një vot, edhe mandatin e kaluar, Lëvizja për Bashkim ka pasur më duke dy persona që kanë fituar për këshiltar, por ka arritur që ta marë kryesuesin e kuvendit komunal. Me gjitha deri më tash, si emër që është përmendur, por që ende nuk është vërtetuar, është zotri Femi Kupina, që është ndër asamblejistët më të votuar të LDK-s, madje më i votuar edhe se Alban Zogaj, që përmendet që do t'jetë nën kryetar i komunës Prishtinës. Pra deri tani ne edhim që zotri Rama do t'jetë vetë kryetar dhe Alban Zogaj në ka të zgjedhur si nën kryetar të parë. Me gjitha me një koalicion të mundshëm, një nën kryetar tjetër do të vijë nga koalicioni
nga partia me cilën do të hyaj në koalicion. Po ju lë pak me pamjet dhe pastaj komentojmë sërish bashk. Dhe ja po vinë këshilltarët komunal të PDK-s dhe do të shohim se çfarë do të pasojë. Është pra zotri Leutrim Retkoceri që vjen për herë të dytë. Shëndetja. Po duke në humor të mirë këshilltarët komunal të PDK-s dhe njëri nga ta po më thotë që gjithë se do të shkoj ta pyes më shumë me që jemi direkt për shëndetje, thash jeni në humor të mirë dhe më thotë gjithë se zotri Selmani, e fillimisht urime që jeni rizgjedhur. Faleminderit me juve. Çfarë ndodhi në takim? Kemi një marrëveshje? Nuk kishim takim, në vëvim nga zyret e partisë. A ka një marrëveshje? Nuk e besoj. A do ta votoni kryesuesin? Tashu. Vota është mëshit. A jeni për zgjedhjet kuvendit komunal? Jena për zblokim tërgon, të institucionit ku vendë. Shohim atëherë, faleminderit shumë. Po shkoj dhe të pozicionohem te gazetarët, më falni, për të parë se çfarë do ndodhë pastaj. Sepse tashmë pritet vetëm edhe LDK-ja dhe kryetari Ibrahima që të filloj bledja. Po shojmë pra interesim shumë i madh edhe besoj mirësimi mund t'i sjell edhe kolegët e mi gazetarë dhe kameraman që janë këtu në numër të lartë për të parë zhvillimet dhe për të parë a shpëton Prishtina nga zgjedhjet për kuvendin komunal apo do t'a ketë një kryesues. Partitë të gjitha po thonë që nuk janë për të shkuar në zgjedhje dhe duan të zhblokojnë punën. Por kjo në rastin e Prishtinës i bie që duhet të ketë koalicione për të votuar kryesuesin. Edhe nëse sot votohet kryesuesi pa ndonjë marrëveshje, zoti Rama do të ketë pastaj vështirësinë në kalim të buxhetit të vitit të ardhshëm, sepse nëse buxheti nuk kalon me ligjin përveç qeverisë lokale, sërish kuvendi ekziston të shkojnë në zgjedhje. Por ajo që është e sigurt është që mbetet kryetari në pozitë në 4 vjetë të ardhshme. Ata që spëjzë dhe vendi, herë brenda, herë jashtë, në asamblejës e të akërës, qëta është po këthehen sërish për zëtë vendin e tyre. Zonja Beta më pare përmendi që ata kanë një marveshje dhe dhe të shojnë sa do të respektojnë apo jo, dërsa për dhe këja vazhdojnë të më stëtë, a ka një marveshje apo jo. Me gjithat këto do të zbulohen vetëm pas pak, sepse në rendin e ditës të kësaj mbledje të jashtë zakonshme, është miratimi ekstrakt verbalit të mbledjes së kaluar dhe pastaj zgjedhja e kryesuesit të kuvendit komunal. Andaj, kjo nuk do të vënoj shumë edhe pse mbledja ka 10 minuta që është vënuar dhe nuk po nisë. Ne jemi direkt në të varta, në koha pikme dhe po ashtu në PTV. Kemi qenë kështu edhe një muaj më parë, kur zotri Rama mori betimin si kryetar komuna. Thank you.
Në këtë mandat, mosha në kuvendin komunal ka rënë, pra kemi këshiltar komunal më të rinë se zakonisht, dhe janë disa nga ftyrat e vjetra të LDK-s që ndoshta kanë qenë këtu për 20 vjet, por që nuk kanë fituar në këtë mandat. Po i shohim tashmë këshiltarët komunal të LDK-s që po vinë në sallë. Edhe po shkruhen. Situatën ngjashme ka qenë edhe në mandatin e parë të Shpend Ahmetit, kur LDK-ja kishte numrin më të madh të këshilltarëve komunal, derisa Lëvizja vendosje jo. Në këtë rast, ka qenë LDK-ja ajo e cila ka mbajtur kryesuesin duke propozuar Halim Halimin, që për 4 vjet ka qenë kryesues i kuvendit komunal, por kësaj radhe Lëvizja vendosje që është e dyta, ka vendosur që mos të ketë kandidatë. Edhe kështu i takon partisë së dytë, që është LDK-ja që të bëj propozimin. Do të shohim a do të jetë Zotrifemi Kupina, kandidati për kryesues të kuvendit komunal, si asambleisti më i votuar nga radhët e LDK-s. Janë 26 vota që duhen për të votuar kryesuesin e kuvendit komunal. Ja, po shohim pra dhe zotrin Kuleta, edhe zotri Kupina, dhe ja, erdi edhe kryetari Rama. Zotri Rama kishte deklaruar që përkundër që ka fituar me LDK-n, do të ftoj edhe ekspert të jenë pjesë e kabinetit të ti, por me gjithat numrat këtu nuk i ka dhe do të shojmë pastaj se qeverisja ti a do t'jetë vetëm me LDK dhe një parti tjetër, apo do t'ketë edhe ekspert të jashtëm që janë a partijak. Si duket mbledhja do të udhëhiqet nga këshilltari komunal më i vjetër. Dhe pastaj ndoshta do të kemi një kryesues që do të vazhdoj punën e tij me sirje të mbledhjes së Komitetit për Politikë dhe Financa, që është një rindër më të rëndësishmit në nivelin lokal, e po ashtu edhe me sirje e caktim të seancës, edhe caktim të rendit të ditës po ashtu. Po shohim që tashmë gjithçka është gati dhe besoj që do të nisë shpejti. Edhe kjo mbledhje jashtëzakonshme e kuvendit komunal të Prishtinës. Pra po shohim që në ulset ku duhet ulet kabineti qeveritar, kemi vetëm zotrin Rama dhe Alban Zogaj, që është nën kryetar i komunës së Prishtinës, por jo drejtar, sepse dhe zotrin Rama ende nuk i ka emëruar ata. Pa karriget e tjera janë bosh dhe është vetëm zotri Rama dhe zotri Zogaj aty.
Pra partit po thirën që nuk duam bllokim dhe shkuarje në zgjedhje si PDK-ja, si AKR-ja dhe kë do ta shohim pas pak kur të votohet kryesuesi. Po i shohim duke përshpëritur zotrin Rama dhe Zogaj. Në këta një muaj, zotri Rama ka qenë i mbyllur për media, duke folur vetëm për çështje, le të themi, fasadë zargëtuese, por jo për çështje të vërteta dhe problemet të komunës së Prishtinës. Po më duket që gjithçka do të fillojë edhe unë po ju lëm me mbledhjen e kuvendit komunal. Përshëndetje për gjithë, urime vitiri, jurojnë një vitrit në borë, të ndëruar kryetorë, nën kryetorë, të ndëruar kolege asamblejiste, të ndëruar kolege asamblejiste, përfaqësues të pushtetit lokal, të ndëruar mjetet informimit, e hapë ndjerën e dytë të asamblejës komunale Prishtinës. Para se të filloj me rënd dhe ditës, i lutëm deputet se nuk e kanë dhonë vetimin të vetohën. Me vend të kryetorit të emruar zotet për parim Roma vjen antori i rodhës Sami Saliu nga rodhë e subjekt të politikë dhe dekë. Me vend të Arpansi Kusa vjen antori i rodhës për rëmë pasimurës nga rodhës e subjekt të politikë dhe dekë. Në rëndë të atëm në të gja, vjen në nërë rëzë, bajdani dhe siri nga rëzë të shqipërës të politikë të dhe. Në rëndë të Daud Haradinaj, vjen në nërë rëzë... Tëra, po e dëgjojmë që Arben Vitia dhe Daud Haradinaj, dy ish kandidatët kanë dhe ndurheqje nga pozita e këshiltuarit komunal dhe ata pozove në sohën sot. Njëjt ka bërë dhe zotri Rama dhe zotri Zogaj, cilët kanë marë pozita u dhece. Dhe do të kemi 4 këshiltuar të rinë, të cilët kanë hyrë në vend të tyre nga Lëvizja Vendvendosje, ishte Arianit Beqiri, që punon në zyrën e kryeministrit, dhe po ashtu Pëllum Bajçinovci nga LDK-ja, që është ndër gastronomët e njohur. Unë, emnat e juve, betohëm se do t'i kry me ndërë besnikri pa anime me ndërgjegje dhe si pas ligjit detyrat dhe do t'i ushtoj autorizimet e mija si antori kuvend të komunës e Prishtinës në mënyrë që të sigurohen kushte për jetë të qetë për të gjithë. Betohëm. Faleminderit. Konstatoj se në sol i kina 51 asamblejës, dhe të t'i kim gjithë, dhe për këtë seonës është para po kjo rendi ditës. Miratime kësotit të proces verbojnë nga mbledhe inauguruse, zgjedhja kryesuese të kuvendit komunës Prishtinës, themelimi Komitetit për Politikë e Financa, saktimi grupit punus për hartime plan dhjetor të punës e kuvendit të komunës Prishtinës 2022, pyetje dhe përgjigje dhe ndryshme. Atëherë ju lutëm, kush është për këtë randitës?
Faleminderit. A ka kundër? A ka abstenime? Atëherë konstatoj se 20 aprovohet rani ditës. Miratimi e kësot në proces verbal në lirës kalume, a ka dikush rrëth proces verbal në lirës nga guru se naj. Bëstoj që keni morë materialin me kru dhe keni lezunë se keni naj vrejt apo naj sugjerim. Atëherë kush është për proces verbal në lirës kalume? Faleminderit, konstatoj se miratuhet proces verbali nga mbledha inauguruse. Tash në rend ditës kemi zgjedhjen e kryesuesit të kuvendit të komunës Prishtinës. Shkojmë me propozime, lutëm propozimet për kryesues të asamblesë komunale të Prishtinës. Grupi më i madh parlamentar i vetëvendues, a keni propozim? Të nderuara kolege dhe kolegë asambleist, qytetarë të Prishtinës tonë, në zonën e Zotrin, siç e dini, lëviza vetëvendose si subjekti më i madh politik në kryeqytet dhe me numrin më të madh të asamblesëve ka të drejtën që para të propozoj kryesuesin. Mirë po, ne hekëm dorë nga kjo e drejtë dhe kalojmë te subjekte tjera. Betët në duart juaja që ashtu si që një bërë bashkë me 14 nëntorë, bëhen i bashkë të sëtë, të zinë. Në kryesuse bëhet përse përme pika tjera të në kryesuse. Lëviza vetëvendose nuk është penguse proceseve, ne do të qëndrojmë të sotë dhe presim bashkë me pika tjera të në kryesuse. Falëmirë të ndërruar. Atëherë, propozimin nga vija që më ka vija. Zoti kryesuesi nderuar nënkryetar, nënkryetar të nderuar kolegë asamblesë, kam nderin dhe kënaqësinë që në emër të grupit parlamentar të asambleseve të Pra është AK-ja që sapo e ka lëshuar sallën. Dhe nuk do qëndre këto dhe zotri Kupina që përmenda më parë është zyrtarizuar si kandidat. Do të shumë se tashmë procedura është te komisioni dhe pastaj te votat. Dje, mbrëma, ka qenë Daud Haradina, i që tashmë edhe pas ka dhe ndorheqe nga këshiltari komunal, i cili ka thënë se nga një kafe me asamblesit e AK-s në Prishtinë me rasin e fillim vitit, ka thënë që kanë zgjedhur Bëri Guashin si shef të grupit e asamblesitve dhe në aprif të mbara, por asnjë fjalë se do të lëshojnë këtë mbledhje sot dhe nuk do të qëndrojnë këtu për të votuar kryesuesin. Pra, nga kjo kuptohet që zotri Rama nuk do të ketë koalicion me AAK-n. Është edhe AKR-ja që nuk dëshiron që të ketë as antar në komision, në komisionin që do të bëj pastaj numërimin e votave për kryesuesin që kemi vetë si një emër, është Femi Kupina nga LDK-ja. Të gjitha këto që ndodhin këtu shkojnë pastaj në Ministrinë e Pushtetit Lokal për të vërtetuar ligjshmëria. Tashmë do të shohim a do të kemi antarët që kërkohen dhe pastaj do të jetë gjithçka që të ndodh këtu e ligjshme. Po i shohim për DK-n dhe ja, do të kemi pak një pauzë. Pra po ngecim tek çështja e emrimit të personave që do të jenë në komisionin.
ishte AK-ja që fillimisht lëshoi sallën me të vendosje sa se do të shëndroj, por hoqi dorë. Po e shohim LDK-n që vinë të kagim kuleta, ashtu si që thash, vetëm një vot për rëndësi e madhe dhe si duket kësaj rade. Do të ishte i nevojshëm për të bërë pjesën e komisionit. Është 15 minuta pauzë. Po besoj që edhe ne do të bëjmë një pauzë të vogël publicitare dhe do të kthehemi sërish në KTV, në Arta dhe në Koha Net, për të parë se a do të kemi kryesues të kuvendit komunal dhe a do të jetë ai zotri Kupina. Nuk po e shoh në fakt, sepse do të doja ta merja një mendim edhe nga ai. E di që në një prononcim pas zgjedhjeve ka thënë se është i nderuar që është kryesuesi më i votuar, pra pas zotrit Rama që ka qenë mbarësi listës. A zotri Femi Kupina është këshilltar komunal dhe ka qenë shef i zyrës civile këtu në komunë, po i shohim kutinë e votimeve, pra volta do t'jenë të fsheta, po me gjitha do dihet. Pra ja gati tavolina dhe gjithë shka tjetër. Do të shohim pak marketing, po e shohim zotrin Rama atje, duke bërë fotografi me këshilltarët komunal. Po shkajta pysa ka koalicion me dikën, sepse me qemi direkt. Për shëndetja kryetuar, jemi direkt. A kemi marveshje me dikën? Është një energji pozitive për me zgjedh kryesuesin, domethënë edhe jemi prapë në, unë si që dini kam ftu gjithë, kam ftu gjithë që bashkëqeverisim dhe jemi në proces, pra jemi në proces edhe do të merrni vesh shumë shpejt. Po, këtë do ta përcjellim, si ju duk largimi nga salla e AK-s? Nëse kjo por për shkak që është hera e parë, nëse nuk e kuptova pse, po mësohem. Keni diskutuar me ta, sepse thatë keni ftuar të gjithë. Po, i kam ftuar të gjithë, po jo. Nuk, po menoj, nuk kam ftu njerëz me miqu, njerëz profesionist, më do me miqu CV, SNE, kështu që... Kjo me PDK-n, sa është e vërtetë? Po, si shtash edhe ma parë, më thonë, jemi të përafrum me gjithë, edhe është një energji pozitive, një energji e mirë, një energji e marveshjes, duhet të kryojmë shumicën për të mirën e qytetarëve të Prishtinës, duhet të ndajmë përgjësit për të mirën e qytetarëve të Prishtinës, duhet të shtujmë proceset për para, sepse kemi punë të mëdha, duhet të bëhemi së bashku që të grajmë punëve të mëdha për të mirën e qytetarëve të Prishtinës. Pra ishte edhe kryetuari Rama dhe morëm një prononcim, duket se është në humor dhe thotë se ka një disponim për marveshje në këtë rast me PDK-n. Ishte i befasuar me AK-n që u largua nga sala. Doja të shija dhe zotrin Kupina nëse më përcjell kameramani për të parë me që është kandidat. Pra të gjithë janë në një pauzë 15 minutë dhe pastaj vazhdohet dhe jashtë sërish holli këtu ku bëhen muhabetet. Çfarë ndodhë brenda bëhet këtu jashtë? Po shu që nuk është, ndoshta të shohim të këzyra e ti, sepse thash, ja ku është, që zotri Kupina, përshëndetje zotri Kupina, si po ndjeni, njemi live në këtë. Po mirë shumë, mirë pëndina. Keni shërbyer për komunën e Prishtinës në anën e shërbyesit civil për sa vjet që unë vi këtu. Si po ju duket tash një pozitë tjetër? Po mirë, ende unë s'kam marrë në pozitën. Nëse do të votoheni natyrisht. Normal. Nëse votoheni besoj se kemi me kaluë shumë mirë, kemi kaluë ashtu edhe që shumë kaluë edhe në pozitën ku kam qenë. Do t'jeni hapur për publikun, për mediat, për gjithë? Në çdo herë. Gjithë deklarata i ruajmë pas. Në rregull ruani, edhe para ta dhe po deklaruam. Gjithsesi. Mendoni që ju ka takuar juve që t'jeni propozu, që t'jeni kandidat për shkak që ishit ndër më të votuarit në LDK? Mira, partia ka mendosë edhe
nuk mujta më ne për veti që më ka takuar. Po elektorati ashtu ka mendosur. Derit shumë. Ju lutem, falinderit shumë. Pra, ishte dhe zotri Kupina që është kandidat i vetëm për kryesues të kuvendit komunal këtu në komunën e Prishtinës, po i shohim jashtë këtu, ishin më parë këshiltarët e PDK-s, tashmë janë qytetarë që po presin në radhë, po shpresojmë që zotri Rama të bëjë qeverisjen dhe administrohet atje më shpejt e qytetarët mos presin sikur se po presin sot. Do shta mund të flasim pak edhe me qytetarët. Përshëndetje, jemi direkt prej KTV-s. A presnit mund e argu këto të lovit nga qeverisja re? Kur? Pse? Se s'jën do bënu mas që dasht. Qështë po ju duke në këto bonesat në formim të qeveris? Në loj nuk e di. Qëka po presni ju? Një certifikat të lindjes. Që sa? Që një 15 minuta, po asë një numër alo nuk në kalivriz. Pra, duke që ata e në pauz? Jenë shumë e pikafe. Faleminderit shumë, po shpresoj që të mbaroni punë shpejt. Pra janë këtu disa nga problemet e përditshme të qytetarëve të Prishtinës, pritjet për ekstrakte, pritjet në përqendrat mjekësisë familjare, mungesa e kopshteve, mungesa parkingjeve madje, e për cilat qytetarët shpresin që zotri Rama të punoj më shumë, sepse ne e dim që zotri Rama ka dhënë premtime të mëdha që do ta transformoj Prishtinën dhe do ta bëj më të jetueshme. E më të përballueshme ashtu siç ka thënë ai, një Prishtinë të përjetimeve, e po shpresojmë që do të jetë një Prishtinë e përjetimeve të mira. Sepse deri më tash po e shihni që qytetarët vetëm presin në radh. U kthyem pranë në sallën e kuvendit komunal. Po shohim që kemi një komision me 3 persona. Pra këshiltarët komunal do të ftohen një nga një, do të hynë kutinë e votimit dhe do të votojnë po ose jo për Femi Kupinën. Votimi do të jetë pa emër dhe mbi emër. Me gjitha të është e letë të dihet se kush ka votuar pro, kjo do ndonë nga LDK-ja dhe pas taj nëse do t'jenë 26 vota, duhet kuptuar se cilat janë partit e tjera që e kanë votuar. Tashmë vetëm edhe pak dhe përfundon mbledhja. Besoj që regjia tashmë mund ta bëj shkëputjen, ju mos e ndroni kanalin, që ndroni me këtë vend, vazhdoni të prisni në kohanat sinjalin që kemi filluar sërish të jemi direkt dhe pastaj do të jemi sërish për të parë tër procesin dhe do të qëndrojmë deri në fund këtu në komunën e Prishtinës.